Tu mbyll telefoni as i gjë s'po ndodh, po mbyll e telefoni pa dashje. Hadi tani. Atëherë zoti Spahu, si e komentoni vendimin e gjykatës? Sikurse e vutëre edhe ju besoi, ishte një proces i mirëfillt politik, i cili më kujtoi gjyqet e diktaturës, të gjithë të pandehurit deklaruan që ishin në protest dhe protestonin kundër qeverisë Edi Ramës, në emër të tyre, në emër të familjeve të tyre, në emër të fëmijëve të tyre për një të ardhme më të mirë. Për fat keq, sikurse ju ishit prezent aty, të gjitha veprimet e policisë dhe të prokurorisë motivoheshin politikisht me të vetmin synim për të dekurajuar qytetarët të protestojnë kundër qeverisë së Edi Ramës. Asnjë fakt, asnjë provë për ato çka i akuzojnë, gjoja prishje të pronës publike, shpërfillje të forcave, mos respektim të forcave të rendit dhe prishje të qetësisë publike. Në një kohë që aty është prishur vetëm kërpudha e kryeministrit, forcat e policisë u larguan dhe hapën rrugën qytetarëve, në asnjë rast nuk pati konfrontim të qytetarëve me forcat e rendit, dhe më pas akuza e tretë qesharake për prishje të rendit publik dhe të qetësisë së qytetarëve. I dënojmë me forcë këto veprime të policisë dhe prokurorisë, veçanërisht të turpshme ishin veprimet ndaj zotit Florenc Hoxha, ku për të njëjtat akuza forcat e ndërhyrjes shpejt me maska e hoqën zvarr, ushtruan dhunë ndaj tij në prezencë të gjithë familjarëve dhe dy fëmijëve të vegjël. Përpjekjet e policisë dhe prokurorisë politike për të dekurajuar qytetarët nuk do të triumfojnë, sikurse e pat edhe nga zhvillimi i procesit gjyqësor, të pandehurit kërkuan që t'ju jepë mundësia të marrin pjesë në protestën e radhës së ditës së njëjtë. Prandaj edhe ju bëj thirrje qytetarëve me këtë rast që edhe më shumë se sa ishin ditën e shtunë, të jenë në protest ditën e njëjtë për ta rrëzuar një herë mirë Edi Ramën si pengesa më e madhe për zhvillimin e Shqipërisë dhe për një të ardhme europiane. Faleminderit.